Mjete që hyjnë dhe dalin në lagje me numër 13, e njohur si lagja e plazhit, në çdo orë të ditës dhe natës. Shezlong dhe çadra ende të apura. Është kjo panorama që shfaqet në plazhin e Durrësit me vijën më të madhe bregdetare të qytetit. Ndonse zyrtarisht pushimet kanë mbaruar, me largimin e muajit gusht, në plazh ka ende pushues. Ditët e ngrota me temperaturat e larta dhe me diell vazhdojnë që të mbajnë pushuesit në plazhe, përtej sezoni turistik, çka shton mundësin për zhvillimin e qëndrueshëm të turizmit në qytet. Edhe gjatë mbrëmjes, pedonale e re e zonës së plazhit është plot me njerëz. Banorët të qytetit, por dhe pushues, zgjedhin t'i kalojnë mbrëmjet pranë detit, veçanërisht në mbrëmje të tilla, kur dhe natyra fal spektakël si në rastin e këtij perëndimi magjik.